Så kemi një stabilitet politik të qeverisë. Deri më 2022 ishim mësuar që qeveria ndrohej çdo 10 muaj, çdo një vit. Dhe kjo vot është një vetëm një konfirmim apo një mbështetje ndaj politikës qeverisë të Melonit, por edhe një vlerësim apo një stabilitet më shumë i qeverisë së saj. Kemi një lexim që lidhet me forcimin e bipolarizmit në Itali, pra kemi dy forca kryesore politike. Kujtoj se prej 2013 nuk e kemi pasur. Kemi pasur partitë të tjera si Lëvizja Pesyje, e cila pati një boom votash gjatë këtij rrugtimi gati 10 vjeçar. Ka qënë partia Lega e Matteo Salvinit edhe ajo disa herë në qëndër të konsensus të votës të italianëve, kurse tashmë kemi qartë dy pozicionime. Nga një ranë kemi Melonin dhe nga nga tjetër kemi Elish Lajnë pra me Partinë Demokratike, e cila nga 19% që pati në zgjedhjet e 2022-shit, arriti në mbi 24% në votën europiane. Ka rritje të demokratëve në Itali. Ka rritje të demokratëve dhe ka dhe një rritje të SD-s, ka një rritje të Melonit, e cila në 2022-shin e mori qeverinë me 26%, kemi arritur gati në 29%, pa 28.8. Ajo që ka lexoj është se kemi dhe një leadership femër, grua. Pra si forcat kryesore politike në Itali drejtohen nga dy gra, nga Meloni dhe nga Elish Lajnë. Po. Kemi dhe një pozicionim të fortë të Gjorgja Melonit. Nëse ju kujtoni mirë, kur Meloni mori i qeverisi në 2022-shin, si Antonio Tajani, ashtu dhe Matteo Salvini, anzi, përkundër si Silvio Berlusconi, e konsideronin si një dhuratë që po i bënin Gjorgja Meloni të bëj kryeministre. Zgjedhjet e djeshme, rezultati tregoi se asgjë nuk qëdhurat. Pra, Meloni e meritoi të ishte lider e një qeverie, e jo se... Pse mendon? Cilët janë faktorët që është ndihmuar Meloni të konsolidojë? Është produkti i rezultatit, i votës. Mendoj koherenca, mendoj se ishte një person që nuk erdhi nga një... përkraje politike nga forcat të tjera, por gjithçka e ka bërë me një eksperiencë të jetës që nisi që është në moshën 15-16 vjeçare. Ka qenë gjithmonë mjaft populiste në deklaratat e saj, e shfrytëzoi dhe heshtjen elektorale. Me ç'kuptoj analizën e bën duke si thua shvën të gjithë pikët tek figura e Melonit. Pra nuk është e lidhur thjesht në politikat qeverisëse apo etj. Ti jep figurës Melonit një lloj bonusi në këtë. Ajo është mjaft e kujdesshme. Ajo nuk ka gabuar. Edhe pse ka pasur momente që mund gabon.